Do ju rrëfej një histori të pazakonë, ndodhur motet të largëta, bëhet fjalë për një natë të frikshme. Familja Skepi nga Dibra mundi të organizonte arratisjen e 42 banorëve. Ishte 12 maj vitit 1958. Nën breshirin e plumbave çapitej që njëri pas tjetrit ata njerëz të dërbitur nga varfëria dhe terrori shtetëror. Udhëtimi kishte nisur nga Golgota komuniste në drejtim tokës premtuar. Ka disa ngjarje që jo vetëm mjet në njeriu, por edhe të banorëve të një komuniteti apo etnie, bëhen një simatse të psikologjisë së ndryshimit, qendra graviteti emocional, për sot e për nesër, edhe kur i risjell ndërmend me detajet e kohës kur ka ndodhur, kupton më mirë peshën e të ndodhurës dhe domethënien e gjithçkaje. Atë pranverë të largët diktature, friu një puhi e vakët shprese, kishte ndodhur diçka e pazakon, për te ishinoreve të realitetit propagandistik, që të rënditi qetësin e rreme në atë zonë të largët, në gjithë maleve, ngërhinat e një sistemi të ngritur mbi dogma dhe mashtrime që janë lëkundur, por ai ende që ndronte në këmbë, dhe që bërë mirë rrezikshëm tentativën e tij për të mbajtur nën presion dhe eliminuar kundërshtarët politik, dhe të gjithë ata që nuk ishin pjesë e rreshtit të bërhoritësve entuziast të revolucionit socialist. Regjimi diktatorial që ndërtuar mbi dogmën e lumturisë kolektive të një populli, i cili ditën duar trokiste nga halli, nën vëzhgimin e mprehtë të sigurimit, që pati depërtuar gjerë dhe brenda në familje dhe natën, në vetminë e trisht të mungesave klitëse, thurte ëndra për tikur nga rreth i parajsë komuniste. Shumica mbetej në suazën e ëndrës, për shkak të rrethanave mbytyse që u diktonte ajo kohë smur, plot tang dhe frikë. Vetëm disa guxonin, dhe akoma më pak, fare pak prej tyre ja dilnin çanin rrethin e ferrit dhe tiknin drejt botës lirë. Njëra prej tyre është edhe familja Skepi, pjesë e 7 familjeve dibrane, të cilat ajo i organizoi dhe plot 42 vet nën breshërinë e automatikëve që i shoqëruan gjatë kalimit të klonit të përgjakur të një regjimi monstruos, thyen rrugën e trisht të Golgotës Enveriste dhe pas një odiseje të pafund të qëndrimit në Shkup të ish Republikës së Jugoslavis, mbritën tokën e premtuar. Ngjarjen plot befasime të kësaj ikje të madhe do ta shohim me sytë e një fëmije, aso kohë 5 vjeç, pjesë e këtij pelegrinazhi të çuditshëm feste, më vonë me sytë e një të riu që kërkon të gjej vetvete në një realitet të ri. Në Belgjikën plot surprizime dhe me sytë e një burri që kërkon me çdo kusht të mbroj identitetin e tij krenar, ëndrat dhe kauzat për cilat sakrifikoi ai, familje e tij dhe gjitha familjet shqiptare që ikën nga portat e ferrit. Dibra është nga trevat më rezistente ndaj hordhive pushtuese nga brenda, të njërës nga diktaturat më të përçudnuara që ka njohur njerëzimi në të gjitha kohët. Modeli Dibrani mençuris dhe pjekuris me arealin e shëmbëlltyrave, por mbi të gjitha me trashëgiminë historike të qendresës kundër të huajve, ishte shtrati shkëmbor ku do të tyente kokën ideologjia agitropit dhe dogmas. Arratisjet politike të paknaqurve Dibrës në vitet e regjimit komunist kanë qenë kthyer në një problem serioz për strukturat policore dhe ushtarake të diktaturës, që shikonin tek populli i zgjuar Dibran një arsenal armiq sa real aq edhe imagjinar. Fusha Lie, një krahin buzbrigje vedrinit zi, ishte aso kohë një nga zonat më të ekspozuara ndaj vëmendjes, deri në vigjilencë të smur të sigurimit. Karqi elementëve deklasuar, kishin kontingenti kryesori të arratisurve, për shkak të veprimtarisë Halil Alis, ish oficeri mbretërisë shqiptare dhe nacionalist me ndikim të jashtëzakonshëm në Fushalie. Kjo krahin u shpall një karantinë me të infektuar nga bacili antikomunist dhe ruhej me sy qelësi nga rojet e regjimit. Bliqja, një fshat në skajnë lindor të Fushalie, ishte shpallur qendër e reaksionit dhe që kthyer në vend goditjen e strukturave të sigurimit. Në fund viteve 50, një ngjarje bëri buj dhe shkundi fort syprinë e agitropit, përgjoja lumturinë e popullit në epokën socialiste, duke nxjerrë në panjë realitet dyzuar, mashtruese, denigrues, nga i cili njerëzit kërkonin tiknin me çdo çmim. Atë natë para udhëtimit tikjes madhe, voglushi 5-vjeçar Sakip Skepi qëndroi zgjuar gjithë natën, duke u ndërruar mrekullinë e asaj që babai ia pati përshkruar si festë madhe, ku ata do të shkonin pas një rrugë të gjatë. Një ditë më parë ati pati bler një top plastiku dhe ai pati luajtur me shokët gjersa që këputur fare. Voglushi rrinte syqel dhe ndronte festën e premtuar nga babai. Dhe teksa përfitërimi merrë dhe udhë në fantazinë e harlisur të 5 vjeçarit, një simak dhe shtrëngonte në fytë dhe apriste krahët fantazisë.
Pse kjo hije e trisht në shtëpin, ku gjithçka po lviste me shpejtësi, që nga plaçkat e stivosura, deri tek mendimet që qarkonin rreth e qark në një gravitet dilemash. Po gdhihej 11 maj 1958, dhe me gjithë se pranver, një cingëri mere frynte me duhi atyre anëve, duke sjell aromën e thërmuar të luleve të ftojt dhe shijen e kripës së gurit. 7 familje dibrane, nga një fshat izoluar me emrin Bliçe, ku gazi i degës punëve të brendshme qëndron të ditë e natë, duke përgjuar jetën e atyre njerëzve të konsideruar armik të regjimit. Thyen klonin stalinist shqiptar dhe i këndrejt botës lirë. Unë ishem në Përnat, në rësirën pushtë të thellë, që herë ndryqohej nga blici i hënës, që dilte nga shtëllungat e reve dhe përgjonte atikjet pazakon, në një kohë të pako, ishte një nga rratisjet më të mëdha të kohës komunizmit, e cila do të mbahej më gjatë, jo vetëm në Bliçë e Dibër, por në gjithë Shqipërinë. Organizatat e masave, sigurimi, gjitha to leva të grasatuara të diktaturës, do të mblidheshin me ngut për të hetuar të ndodhurën, e cile te i kalon të cakun e arsyetimit kohës. Deri në Bjeshk rrugën e bën gati me i frymë, sikur po i përndihnin erenit. Në Bjeshk kishin ende bore të singërima, e erës brisk bën të që t'ju hynin të dridhurat gjernë në lëkur. Për shkak të borës ushtarët nuk ngjiteshin deri lartë, kështu që kaluan pa ju hyrë ferë në këmbë. Babai, hijen e cilit ndihte voglushi, e njihte me pëllëm terenin, qenë bjeshkët e tyre, qenë rritur e bururuar në ato lëndina virgjine, mes të cilave tani po kalonin nën hijen e frikës dhe terrorit. Gjithçka vajti mirë, por kur arritën në qafrojet e kufirit i Pikasën, filloi breshëria e mitrolozve, plumba të ranë mbi bore fatmirësisht nuk kapën asnjë, ushtrin barkas, duke u zvarritur në përborën e ngrirë, që u ashtin të drithmat në lëkur. Nuk mund të përshkruheshin ankthi, stresi, frika dhe paniku, që e shoqëroi një tarratisur nga parajsa socialiste, që pret nga qastin qast tja behin ushtarët e kufirit dhe të mbërthejnë. Fakti që mes tarratisurve kishte gra dhe fmi, e bënde malarman të qastin, ishte ftoht dhe rësirë, që ende nuk je shpërndar nga ti siagimit, bënde që ata të humnin shënjestrën e përndjekësve tyre. Me intuit e kuptuan se ishin tokë në huaj dhe undien të qliruar. Nuk kam keq se të ndihesh i qliruar në tokë të huaj, mes njerëzve të huaj, por kështu ishte realiteti shqiptar, i asaj epoke delirante, që pati ngritur një muran të trisht keq kuptimi dhe mos kuptimi midis shqiptarve dhe shtetit tyre. Diku humbën rrugën dhe u ndalën, kishin thyer klonin stalinist shqiptar në breshërinë e plumbave dhe zulmën e urdive të ferrit. Nga frika se mos hynin sërish në kufirin e vendit tyre në prerësirë, pritën derisa u zbardh e u dorëzuan pastaj tek autoritetet jugoslave, i pasi i mbajtën 8 javë në një kamp. Ju njohën statusin e refugjatit dhe mpas jetuan 9 vjet në ish Jugoslavi, për të mbritur në vonë në Belgjik, në vendin që u bot toka e tyre premtuar. Ju referova kështu rrëfimit të mikutim, autorit Duka Gjinhata. Faleminderit që më dëgjuat.